rikthyer në studio pas kësaj ndërprerje publicitare. Do të flasim kësaj here për trajtimin e gurëve në veshka. Në studio vjen doktor Ajet Gjafa. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Vini nga Spitali Amerikan dhe do të flasim kësaj here për trajtimin e gurëve në veshka, në përgjithësi si dhe në spitalin e juaj, por fillimisht për ata që nuk e din, na tregoni se si formohen gurët në veshka. Atëherë, formimi i gurëve është një proces shumë kompleks, biles akoma ka shumë eksperimente për të parë se cila është një nga arsyet kryesore, por deri sot mund të thuhet që janë disa arsye. Një nga arsyet kryesore është lindja me probleme anatomike të veshkës, të daljes së veshkës, që e bën që urina të ngelet më shumë se ç'duhet në veshkë, dhe urina ka brenda element që janë në gjendje të kristalizohen, ose janë element që shtyhen dhe tërhiqen me njëri tjetrin, dhe kur ato rrinë më shumë se duhet në veshk, mas disa kohësh fillon e ngjiten dhe duke formuar një bortham, pas një farë kohe mund të formohen gurë, të cilët për një periudhë kohe mund të t'japin dhimbje. Sigurisht kjo është një nga arsyet, por arsyet e tjera është të një pjesë e shtresave që punojnë është nxehtësia, varet nga vendi gjeografik ku je, varet nga problemet metabolike që mund t'i ketë pacientit, të cilat mund t'jenë probleme që mund të jenë brenda në zorr, mund t'jenë probleme që kanë lidhje nga prodhimi, nga dalja që të bëhet e kalciumit në urinë, qofse prodhohet më shumë kalcium janë rreth 4 gjëndra të vogla, që quhen gjëndrat paratiroide, nëse ka prodhim më tepër të dur. Në disa raste ka lidhje edhe me ushqimet që mund të hahet, por nuk mund të thuhet se është një vlerë shumë e madhe te këta pacient. Domethënë, arsyet që thash në fillim zakonisht janë arsyet kryesore. Ndaj nuk është vetëm një shkak kryesor dhe kjo i ngelet më tepër mjekut për ta zbuluar ose për të parë cila është arsye kryesore. A ka mënyra që ta parandalojmë? Atëherë, mënyra për ta parandaluar, si thash, nga që nuk është vetëm një arsye kryesore, nuk mund të thuash që mund të bësh këto edhe nuk do kesh gurë në veshka. Por një nga gjonat që sot është provuar dhe është shumë e thjeshtë është që marrja e lëngjeve, ose më tepër e ujit të thjesht gjatë ditës, rreth 1,5 litër, 2 litra, e bën që këta kristalet mos formohen, ose të formohen më pak. Domethënë, një nga arsyet kryesore kjo është. Por për këta pacient që formohen gurët në fillim, ne në qoftë se kemi monstër të gurit që del, ose këtyre pacientëve u bëhet një kontroll metabolik dhe shihet se cilat nga këto elemente që kemi në trup, siç është kalciumi, kaliumi, natriumi, cilat nga këto janë arsyet kryesore që mund të ndodhë. Siç thash, ka shumë arsye, po një nga këto mund të përmendet dhe kripa. Dhe kripa është një nga arsyet që bën që të shkaktohen gurë më tepër, ndaj ndoshta marrja një sasi e ujë në një sasi që është thash më parë dhe ushqimi me një dietë normale, pa e tepruar me diçka më tepër se për një kohë gjatë, ndoshta kjo është një mesazh për parandalimin e gurëve në veshka. Po përmendni ushqimet vazhdimisht, po përmendni kalciumin, i ndaloni personave që ju dalin vlerat e larta të ushqyerit me produkte që përmbajnë shumë kalcium? Tani, këtu nuk duhet të gabohet. Kalciumi është një vlerë që nuk është vetëm një pjesë e vogël e pacientëve që shkaku kryesor vjen nga ushqimet. Por, siç thash, brenda në trup varet se sa kalcium hidhet në urinë, dhe kjo është një nga arsyet kryesore. Prandaj, nuk duhet të fokusohemi vetëm te ushqimet. Ndaj, ndalimi i ushqimeve që përmbajnë kalcium, siç janë për shembull qumshti ose kosi ose prodhimet e tilla, djathi, nuk është një arsye për të përmendur, domethënë që duhet të ndalohen. Siç thash, mund të ushqehet
këto persona mund të ushqen normalisht pa e tepruar. Edhe gratë që marrin terapi me kalcium dhe këto sot quhet që nuk është ndaluar të marrin terapi të tilla që përmbajnë kalcium. Doktor, cilat janë simptomat e para, sepse sikur në çdo sëmundje me siguri edhe këtu parandalimi më i hershëm është më i suksesshëm? Ajo që mund të thuhet është që simptomat e gurëve në veshka për pak a shumë çdo kush ka patur dikë afër ose ka patur persona që kanë patur probleme të tilla, është që gurët zakonisht kur bie në një kanal që duhet për të zbrazur veshën që quhet ureter, atëherë fillojnë e japin simptoma më tepër. Po ka raste që ka njerëz që për vitet tëna nuk e dinë që kanë gurë në veshkë ose diku tjetër. Domethënë që ka raste që s'japin simptoma fare. Por sidomos gurët e vegjël kur bie në kanal, atëherë veshka për shkak se don që ta nxjerr, don që ta shtyje këtë gurë, të jep dhimbje shumë të forta dhe dhimbjet e gurëve në veshka janë dhimbje, po të them që të bëjnë që të shkosh menjëherë në urgjencën në spitalit më të afër, sepse janë dhimbje shumë të forta. Por siç thash, nuk duhet pritet për të patur dhimbje. Ajo që është e rëndësishme, jo vetëm te moshat mbi 30-40, por edhe te moshat e reja, është që një herë në vit maksimum ose 2 herë në vit të bëj një kontroll të veshkave, sepse ka raste që nuk mund të dinë pacientët që kanë gurë ose kanë probleme me veshka. Çka ndodh nëse kemi një rast të tillë, kemi me vite të tëra gurë në veshka, a keqësohet gjendja e pacientit i cili në fakt nuk e ka vërejtur që ka gurë? Veshka është një strukturë shumë interesante. Ndaj zakonisht ua tregoj pacientëve sikur është si një shtëpi e vogël që ka dhoma të vogla. Dhe ka raste që gurët mund të jenë në një nga këto dhoma dhe thjesht rrinë aty. Nuk bëjnë ndonjë dëm, nuk bëjnë ndonjë problem. Por në rastin që lvizin ose në rastin që bien bllokojnë daljen e veshkës ose nisen që të shkojnë poshtë drejt të daljes, atëherë fillojnë të japin shumë dhimbje. Ndaj jo çdo gurë mund të shkaktojë probleme në veshka. Por këto gurë që të japin probleme në dalje të veshkave, me kalimin e viteve e bëjnë që veshka të humbë funksionin, të fillojë të fryhet, dhe ka raste që njerëzit pa e ditur që kanë gurë në veshka, na vinë që në një kohë që veshka pak a shumë, edhe sikur të hiqet ai gurë, nuk mund të kthehet funksioni siç ka qenë. Domethënë pak a shumë ngelet e pamundur që të bëhet diçka më tepër dhe ka raste që shkohet deri në heqjen e veshkës, sepse ky pacient mund të ketë ngelur vonë. Çfarë teste bëni kur një person e kupton që ka dhimbje dhe vjen te ju ose në cilin do spital drejtohet, çka janë hapat e parë që merr një doktor për ta vërtetuar se ka gurë në veshkë? Atëherë, këto pacientë jo çdo herë mund të vinë direkt te urologu, mund të shkojnë edhe te mjekët e përgjithshëm. Dhe kjo është një temë që pothuajse çdo mjeku i shpjegohet shumë mirë gjatë universitetit. Por ajo që duhet bëhet në të raste është që në fillim ta pacient duhet që të diagnostifikohen, sepse është një problem që mund të ngatrohet edhe me probleme të tjera të barkut, që mund të jenë probleme urgjente që duhet të ndërhyhet. Një nga këto është apendiciti për shembull. Ky pacient mund të ketë dhe probleme me apendicitin, me zorrën qore. Ndaj duhet të diagnostifikohen, pastaj të fillohet trajtimi, sepse ti duke dhënë një trajtim, duke dhënë menjëherë të ndalojmë dhimbjen, këta pacient mund të maskohet gjendja, që mund të jetë gjendje më urgjente. Ndaj, ajo që bëhet në të raste, bëhen disa analiza të thjeshta. Analiza më e thjeshtë është analiza e urinës. Më pas bëhen 2 analiza gjaku që shife se si po funksionon veshka dhe një grafi e thjeshtë, sepse rreth 80% e gurëve, 70-80% e gurëve mund të duken në grafi. Dhe këto 3 analiza, në momentin që vjen pacienti duke i marrë shpejt, dhe rreth gjysore mund të kesh një tablo të paktën që a kemi të bëjmë me një gurë në veshkë apo është diçka tjetër. Dhe më pas ka raste që nuk duken, atëherë vazhdohet me një ultrazon të veshkave. Më pas ka raste që thash gurët
jo çdo gur mund të duket në grafi, ka raste që bëhet tomografi, CT, siç quhet. Dhe ti përcakton dhe mënyrën e trajtimit për mëtej, duke bërë këto analiza që shkohet nga më e thjeshta te më e vështira. Bas të rezultateve që dalin, cilat janë trajtimet që i bëni ju në Spitalin Amerikan? Atëherë, pasi diagnostifikohet, ajo që bëhet sot, trajtimi më i mirë që duhet bëhet në të raste është që pacientit të jesh sa më pak invaziv, të mos i bësh dëm. Do me thonë, për gurë që janë në kanalin urinar, ose gurë të vegjël që janë më të vegjël se 1 cm, zakonisht, ajo që bëhet si fillim është thyerja me lazer nga jashtë e gurëve në veshka, që quhet SVL. Kjo është një metodë që ka rreth 30 vjet që praktikohet dhe varet edhe pak nga sa e mirë është dhe makineria që përdor. Ne në spitalin kemi një makineri shumë të mirë, që është gjenerate 3 e Siemens, dhe shumë efektive, ndaj këto raste, kur janë gurët më të vegjël se 1 cm, thyen me SVL. Në qoftë se janë gurë që nuk fokusohen dot, atëherë prap ajo që mundohemi të bëjmë është që mos operojmë, mos kemi operacion të hapur të pacientit. Dhe jemi në gjendje që t'i heqim me një kamerë duke u futur nëpërmjet kanalit urinar dhe mund të shkojmë deri në hyrje të veshkës dhe duke e thyr gurin dhe copëzat që thyhen duke i tërhekur. Për gurët që janë mbi 1 cm gjys ose 2 cm dhe zakonisht janë në vende që nuk dalin dot, por e sheh që po kanë krijuar probleme, ajo që bëhet sot në spitalin ton është ndërhyrja me një gjylpor në fillim. Ja, kjo si shihet, ky është një rast që ka qenë rasti i parë në Kosovë, që është bërë para disa muajsh. Dhe nëpërmjet asaj gjylporës dërgohet një guide wire që quhet, ose teli i holl, dhe bëhet hyrja nga mbrapa këtu në veshk, dhe ai vendi aty duke u zgjeruar rreth 1 cm gjys, aty bëhet, ja, tani jemi futur, bëhet hyrja nëpërmjet një kamere dhe ti e sheh gurin dhe je brenda në veshk dhe ke një dalje jashtë. Dhe nëpërmjet, kjo është pamja me kamerë që jemi futur brenda tani në veshk, dhe duke fokusuar gurin aty nëpërmjet ekranit, ne jemi në gjendje që ato gur aty ta zvoglojmë, ta thyem dhe ta tërheqim, ja, me këtë pjesën që e kam që merret aty, jemi në gjendje që ta tërheqim gurin jashtë dhe ka raste që këto gur mund të jenë deri në 4-5 cm dhe ky pacient në fund ka një prerje për rreth 1 cm gjys që dhe për 2, maksimum 3 ditë këta pacient dalin nga spitali pa patur në një traumë super të madhe. Sepse, më fal, më përpara këto operacione për fat të keq dhe vazhdohet të kryhen, sepse për këto duhet të jenë dhe aparaturat e duhura, vazhdo të kryhet me një prerje që mund të shkojë deri në 7 deri në 10 cm. Varet nga vendi ku është. Dhe këta pacient duhet rreth 1 javë të rrinë në spital. Kanë probleme me plagun, këta pacient mund të jetë moshe e thyer dhe kanë probleme që mund të kenë diabet dhe mund të kenë probleme të tjera, ndaj janë operacione shumë më invazive ose shumë më të mëdha se sa operacione të tilla. Që po duket që është shumë më i lehtë, po prapë se prapë ka këshilla që u jepni pacientëve që e kryejnë këto operacion, çka duhet ta bëjnë, si duhet ta vazhdojnë pjesën tjetër të jetës? Po sigurisht, pasi bëhet pastrimi i gurit, domethënë pasi kontrollohet nëpërmjet skopisë gjatë operacionit, këto gur që nxirren ne një pjesë u japim pacientëve, por një pjesë tjetër dërgohen për analiza dhe shihet se çfarë lloj guri është, çfarë përmbajtje ka. Dhe në bazë të kësaj shihet se cili mundohet të gjendet arsyeja kryesore për shkaktimin e tij. Por mund të them që për fat keq në urologji te arsyeja e këtyre gurëve nuk është bërë shumë. Më tepër është bërë në
mënyrën e operacioneve. Sot në urologji rreth 80-90% e rasteve kryen pa operacione të hapura. Do me thënë, pacienti mundohet që ti të mos i bësh operacion të hapur, mos ketë një prerje që ti të ketë probleme, sepse këto janë probleme që do i ketë dhe në të ardhmen. Dhe jo çdo herë që pacientit vjen me gur, ti do e hapësh pacientin, do hapësh veshkën, do nxjerrësh gurin, do e mbyllësh, dhe pastaj mas 5-6 vitësh prap do të vijë në të njëjtën gjendje. Ndaj arsyeja që ka ecur kjo teknologji është që këta pacient duhet të kryhen sa më shpejt dhe sa më pak traumatike duhet jetë operacione. Po përmendni që kur të vinë pas 5-6 vitesh, a do të thotë kjo që personat që kanë pasur një herë gur në veshkët e tyre kanë gjasa që të kenë sërish gur? Patjetër, pacientët që kanë gur në veshka, edhe sidomos jo vetëm vetë, po dhe ato që kanë në familje, ka një mundësi që të kenë më tepër probleme të tilla. Ato që kanë zakonisht në periudhë 5 deri në 10 vjeçare kanë 50% më tepër shanse që të ndodhe prapë kjo problem. Por sigurisht ne këta pacientë i uzojmë që të jenë në kontroll të vazhdueshëm. Dhe çdo 6 muaj ose çdo vit neve këto i kontrollojmë dhe shohim a ka formim të ri. Dhe në momentin që shohim që ka diçka, mundohemi që ta ndihmojmë me ilaçe ose ta uzojmë për këshilla të duhura, që këta pacientë mos shkojnë prapë në të njëjtën vend ku ishin, domethënë që të operohen prapë. Ndaj pacientët që kanë gur në veshka duhet të jetë në kontrollin e urologut vazhdueshëm. Keni ndonjë këshill për fund për ata që janë të prekur nga gurët në veshka? Atëherë, unë jam shumë i kënaqur dhe ju falenderoj për ftesën, sepse para disa javësh ishte një kongres urologjik në Beograd dhe ne sapo publikuam 10 rastet e para me këto operacione, që janë operacione që nuk bëhen dhe në rajon. Unë pata rastin të flas dhe me kolegë atje në Serbi dhe ato thoshin që ne këtu nuk i praktikojmë. Por dhe arsyeja pse i bëjmë këto gjëra është që këta pacient si thash mos kenë probleme në të ardhmen. Ndaj për pacientët që kanë gur në veshka do ju uzoja që të konsumojnë sa më tepër ujë dhe të jenë në kontrolle të vazhdueshme. Mos e lënë që unë e hoqa gurin dhe kalova, ja hodha lumin, por dhe diçka tjetër është që dhe nëse kanë nevojë për operacione, të mundohen që të operohen me mënyra sa më pak invazive, sa më pak traumatike. Kjo do ishte ajo këshilla kryesore që mund të jepsha. Po përmendni vazhdimisht ujin, a duhet të shikojnë personat që kanë rrezik për ujin vlerat e mineraleve në përpaketimet e ujit, apo cili do uji është? Jo, fare. Thjesht janë bërë shumë publikime në këtë gjë, nuk ka lidhje a është uji me gaz, a është pa gaz, a është uji një firmë, a është diçka tjetër. Thjesht konsumimi i ujit më tepër e bën që të rritet sasia e filtrimit të elementeve që janë në veshk dhe e bën që mos formohen këto kristale dhe pacientët nuk formohen, domethënë formimi i gurëve nuk mund të thuhet që ndalohet, por të paktën shtyhet për mëtej. Ndaj uji i thjesht, nuk po ju them që të pijet çaj ose të pijet diçka tjetër. Këtë e kam thënë dhe në emisione të tjera, po kjo është që thuhet hëpërhën në çdo vend të botës. Edhe kur jemi tek uji, është një met ashtu i përhapur që bira ndihmon shumë në gurt në veshka. Kjo është pyetje që e bëjnë pothuajse gjithë pacientët. Më përpara ka qenë një mit i tillë që e bën të njerëzit që të pyesnin, por bira thjesht është një lëndë që e bën që urinën që të dalë sa më shpejt. Domethënë e bën që një pacient të shkojë më shumë në urinë. Por nuk ka arsye, duke patur duke patur ujë të thjesht, nuk ka nevojë që të pijet birrë. Ndoshta sigurisht nëse është në një që pëlqen më tepër, mundet. Por për të tjerët nuk ka nevojë. Për të tjerët nuk është se këshillohet. Kjo është këshilla e fundit, domethënë që thuhet në çdo vend. Ju falenderoj shumë për gjitha këshillat dhe ju falenderoj që gjetët kohë të ishit në studio. Faleminderit shumë për ftesën dhe shpresojmë që ti kemi ndihmuar në të mirë. Shpresoj njëjtë edhe unë. Faleminderit shumë. Do ndahemi për reklama, pas pak vazhdon ora e pasdites.